Miqtë mi, mirëdita dhe mirëseerdhët në transmetimin tonë të Drejtë për Drejtë. Si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur. Edhe këtë të martë të 21 qershorit jemi live me një çështje aktualiteti. Do të kthehemi pas 10 ditë ku ekzekutohet 27 vjeçari në zonën e Saukut Aleksander Sadikaj. Babai i këtij të fundit, zoti Fatmir, na ka mirëpritur në shtëpinë e tij. Ne do lidhemi live dhe Drejtë për Drejtë me kolegen Anila Akmataj, e cila që në orët e para të mëngjesit është në familjen e zotit Fatmir, aty ku gjendet edhe gjyshja e 27 vjeçarit. Çfarë ka ndodhur me Aleksandrin? Kush është familja e tij? Kush kanë qenë raportet me babain dhe çfarë tregon zoti Fatmir Sadikaj në lidhje me ekzekutimin e të birit? Këto dhe shumë detaje të tjera vetëm pas pak, Drejtë për Drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Fillimisht materiali përgatitur nga kolega ime Anila Akmataj dhe rikthehemi në transmetim të Drejtë për Drejtë. Aleksander Sadikaj ndroi jetë ditë më parë nga shpërthimi me eksploziv në makinën e tij. Ngjarja e rënd tronditi mbar opinionin publik, lënda plasës e u aktivizuan në distancë, kur mjeti po lëviste në dalje të Tiranës. Hetimet nxorrën detaje nga ngjarja. Viktima Sadikaj ishte armatosur, çka shton dyshimet se ai ndihej i kërcënuar. Në qendër të vëmendjes dhe opinionit publik ka qenë shkuara kriminale viktimës. Të shumta kanë qenë dëshmitë edhe të familjarëve të viktimës, të cilët kanë pohuar se nuk kanë patur kurrë konflikte apo ndonjë rrezikshmëri ndaj një ngjarje të mëparshme. Në një komunikim të ngushtë që stafi i emisionit Me Zemër të Hapur pati me nënën e Aleksander Sadikaj, ajo ka pohuar se nga kjo ngjarje është tronditur shumë dhe se nuk kishte ndonjë informacion se djali i saj kishte ndonjë konflikt. Ditën e sotme, të tjera dëshmi për jetën e mëparshme të Aleksander Sadikaj, si dhe jeta e tij mes të shkuarës dhe familjes. Do të jetë babai Aleksander Sadikaj që do të jap për herë të parë dëshminë e tij pas ngjarjes. Për më shumë, ndiqni emisionin. Jemi drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. 10 ditë pas ngjarjes thyen heshtjen Fatmir Sadikaj. Pas pak ai do të jetë me ne. Me mua në studio do të jetë avokati Ibrahim Sako. Përshëndetje, mirë se erdhe në studio. Përballë teja Aurela Galliu, psikologja jone e përhershme. Përshëndetje Aurel, mirë se erdhe. Lidhemi drejt për drejt me banesën e Fatmir Sadikaj, aty ku është stacionuar edhe kolega ime Anila Akmataj. Në familjen e zotit Fatmir është edhe gjyshja e Aleksandrit, detaje të cilat i ka dhënë për kolegen time. Përshëndesim Anilën, përshëndesim edhe zotin Fatmir. Përshëndetje të dyve. Përshëndetje. Përshëndetje zoti Fatmir, ngushëllimet tona të Drejtë për Drejta në emër të televizionit, por edhe të stafit e emisionit Me Zemër të Hapur. Përpara se të fillojmë bashkëbisedimin së bashku, do doja të bashkëbisedoja pak me kolegen time Anila Akmataj në lidhje me situatën në familjen e zotit Fatmir, por njëkohësisht edhe me bashkëbisedimin që ajo ka pasur me gjyshen e edhe me... Atëherë, Nila, jemi live, jemi Drejtë për Drejtë. Lidhemi me zotin Fatmir atëherë, Anil. Vetëm. Zoti Fatmir, jemi bashk? Bashk jemi. Okej, okay, atëherë, edhe njëherë ngushëllimet tona të Drejtë për Drejta. Ka një problem, Anila. Okej. Okay. Me kufje. Atëherë, bisedojmë bashk derisa të rregullohet ky problem teknik me kolegen Akmataj. Flasim pak zoti Fatmir. Si e morë vesh lajmin? Në përmjet televizorit, i bomb. Pra që në momentet e para, në mesditën e së shtunës, 11 qershorit, ku mediat jo vetëm shkuan në vendngjarje dhe dhan pamje tronditëse të asaj çfarë kishte ndodhur me birin tuaj, por dhan edhe identitetin e tij. Prej kur ka qenë telefonata e fundit që ke pasur me Aleksandrin? Si bomb. Mba para dy ditësh. Me sa duket të kemi probleme. Kam pasur telefonatën e fundit. Më konfirmon dikush çfarë po ndodh me këtë lidhje të Drejtë për Drejtë? Para dy ditësh e kam pasur kontaktin. Dy ditë përpara se Aleksandri të ndronte jetë apo jo. Çfarë keni diskutuar në këtë telefonat? Po. As një nuk kam diskutuar përveç se kisha ditë lindjen para ca kohësh edhe më nisi lekët e ditë lindjes kaq.
Pra, ju kishit ditëlindjen dhe ai të nisi lekët e festimit të ditëlindjes. Me datën 2 qershor. Po, nuk më nisi datën 2 edhe më nisi më mbrapa. Të kuptova. Edhe ishte djalë ishte djalë më i shkëlqyer, nuk ka më. Megjithatë, duhet të ketë qenë shokuese për ju kur lajmin e mësuat nga media dhe aq më tepër që vetëm përpara 2 ditësh ti kishe pasur një komunikim me të, apo jo? Vetëm këto mos ja bëni njerëzimit se kjo nuk është drejt për baballarët dhe për nenat që hapin televizorin dhe dëgjojnë direkt mbas 5 minuta ose mbas 1 minute. Telefonatën e parë kur mësove nga media që bëje fjalë për djalin tënd me kë e kisha? Dije. Jo, flas me datën 11 qershore, pe nga media që bëje fjalë për Aleksandrin. Gjithë ajo ngjarje, vendi ku ka ndodhur ngjarja, ka qenë shokuese për mbar opinionin publik. Po, edhe nuk kam hapur me televizor, nuk kam dëgjuar fare me media, nuk di me media të kem dëgjuar edhe nuk më interesojnë shumë me media se janë shumë rrena, shumë gënjeshtra, shumë ashtrime, shumë intergjellime. Vetëm u shpirti im e di dhe unë e di, pse nuk përplasën mediat, përplasën direkt këtu tek rrenjtë atit ku ka rrenjtë, jo të fillojnë nga bishti, nga... Të kuptojmë. Për hir të së vërtetës, ne kemi kontaktuar me nënën Aleksandrit, na ka premtuar që do ishte pjesë e misionit me zemër të hapur, e mirë kuptojmë se është nën. Më pas kemi komunikuar me vajzën tuaj, me motrën e Aleksandrit, ajo zgjodhi vetë se ku duhet flas dhe me kë duhet flas, dhe prandaj ne u detyruam zoti Fatmir t'ju kontaktojmë edhe ju për t'ju dëgjuar edhe ju versionin se kush ka qenë Aleksandri, çfarë thon media, si keni përjetuar ju ngjarjen, por gjithsesi, pasi ngjarja u mor vesh, ju keni bërë telefonata, besoj, me familjarët tuaj, me ish gruan apo me vajzën? Po, mediat janë krejt rrena, krejt... Aleksandri ka qenë një djalë i shkëlqyer, ka qenë një djalë që ka ndëgjur tek Aleksandri para 2 muajsh, 3 muajsh, kur i bie në janar, edhe nuk jepte asnjë shenjë Aleksandri të tilla, djali... Dera rrinë të hapët atijen edhe bilez unë i kam folur atit i kam të që ne dera hapët i kam të nuk i ju e mbani derën hapët edhe makina rrinë të 20 metrë largë ta merte kush do dhe ikte të bende gjiro dhe të vinde prapë aty ku ishte se kam dajtur një javë dhe njof mirat të vend atijen se ashtu pata një problemin tim për spital edhe pandej ka qenë ka gjatë rruga që kam dajtur të ka i. Pra, ju keni qëndruar për para 2-3 muajsh tek Aleksandri prej një jave ku banesa në mosta lokalizojmë zonën ku banon Aleksandri, edhe pse ne e dim, tani ai është ndjerë, por ka jetuar ndoshta edhe me një vajzë, me bashkëtuesen, me nënën ndoshta, me kë jetonte? Me bashkëtuesen jetonte dhe bashkëtuesja bilez më ka quar ajo tek spitali, bilez e ka marrë dhe unë makinën e Aleksandrit kur ai flinte në gjumë. Edhe ka marrë që binja deri te spitali që mjekoja më... Atëherë kemi me sa duket probleme me lidhjen. Zoti Fatmir deklaron që ka qenë përpara 2-3 muajsh për shkaqe shëndetësore ka jetuar një javë me Aleksandrin edhe me bashkëtuesen e këtij të fundit, ku dyert e banisë së Aleksandrit qëndronin hapur. Çfarë i ka bërë përshtypje Zotit Fatmir, madje ai ka përdorur edhe makinën me të cilin është vënë eksploziv. Me datën 11 qershor afër zonës së Saukut në Tiranë, në një aks rrugor dhe në një orar dhe në një ditë që ka shumë lëvizje dhe tragedia mund të ishte me përmasa akoma edhe më të mëdha, por kemi pasur vetëm ekzekutimin e 27 vjeçarit i cili nuk i mbijetoi plagëve të marra. Nuk e di në qoftë se e kam apo jo babain, kemi... Po, atëherë, Zoti Fatmir, ju deklaroni që dera e banesës që ndronë të hapur, makinën me cilën është vënë eksplozivi dhe është kryer atentatin ndaj birit tuaj, ju thoni që keni udhëtuar edhe ju, apo jo? Po, kam udhëtuar edhe bilez këto 6 ditë që kam ndëgjuar, një ditë nga këto ditët ka ardhur një makinë me të cilën ai punonte
më binte shala kuajesh se ishte shumë i afroksionuar mbas shalave kuajve dhe mbas kuajve dhe edhe i thash unë ku do fletash këtu në këto, a i më tha mua dha nesër nuk ke fa këtu asë një gjë. Edhe bashkë me edhe bashkjetusen i kanë dharë ato me fleta, me fleta dhe të nesë me nuna të 2-3 gjera ishin të vogla dhe rrinja i lirë atje ku kam ndenjë në shpi. A patë ndo një shqetsim të Aleksandri atë një javë që qëndruat me të? Atë një javë që kam qëndruat atë një loj shqetsimi, unë kam pas shqetsimi dhe më tu që kur e kam marrë në telefon, atë e se kam pasur me të dy këta të mi edhe me qukën, kam pasur komunikimet të mira. Kam pasur komunikimet të mira, edhe në basë ndarje si janë ndarë, nuk doja ti cënoja mas njerë fëmijit për këto gjera. Për diçkare ndarjeshe dhe gjera dhe ata kanë pasur marrëdhënie shumë të mira me mua. Atëherë, flasim pak për jetën e Aleksandrit, nga momenti që ju jeni divorcuar me nënën e tij dhe deri në momentin e vdekjes tragjike të Aleksandrit. Kush është aktiviteti, kush është jeta e Aleksandrit? Aktiviteti i Aleksandrit ndoshta kanë futur dhe unë me duart e veta Aleksandrin. Aleksandri ka krejt jetën time të punës, Aleksandri ka rritur me lek edhe ka qenë me lek deri kur ka lindur. Se jetë e Aleksandrit ka qenë në emigrim, kam qenë unë emigrim, kur e ka marrë në kra një vjeç Aleksandrin dhe kam quar në Greqi. Nga Greqia pasaj unë kam ikur, kam emigruar në Angli dhe nga Anglia i kam dërguar Aleksandrit lek në familjes Aleksandrit lek në ate janë direkt, janë me dokumenta, është kotë që neve të bej unë të hidhem e të përdridhem sa ndë e këte, i ka, janë të tera të dokumentuara, i ka gjukatë si këtu në Berat, janë të tera të dokumentuara këto gjera. Qëfar ka gjukata në Berat, janë me bankare? Aleksandri në moshë 17 vjeqare? Gjukata Berat i ka të tera, po gjukata në Berat në... Gjukata në Berat, mua në atë kohë që jam darë, kam dalë vetë me i gjakete dhe unë isha i detyruar që fëmijëve të mi, të alia, të tera, ato që kishë jam atje për hirë të fëmijëve të mi. Për qëfar vite shbëhet fjalë, kur je divorcuar ti me nënën Aleksandrit? Për para 8 vjetësh. Para 8 vjetësh? 8 vjetë ka, 8 vjetë. Që ju jeni divorcuar dhe gjitha të ardhurat që kishën nga emigracioni në Greqi dhe në Angli, ja trashëgua djali tuaj? Asin gje nuk më kam betur përvec nëse një gjaket ka marrë prej asaj të shpije. Edhe i ka pas tera, po thuaj, quni im, nuk them biri im, a i që miku, i shtrendi. Krau i djath timi. Zoti Fatmir, në moshën 17 vjeqare se ju i referojni gjithmonë gjukatës e Beratit, në fakte edhe në duart e redaksis e misionit me zemër të apur, ka ardhur një dokument nga gjukata e Beratit, që në moshën 17 vjeqare, djali juaj është akuzuar për një vjedhje në zyrat e Alp Telekomit. Sa e vërtet është kjo? E di edhe atë gjë, unë e kam mbyllur atë gjë, në atë kom janë vardisur mua në ata për të marrë lekë se kam ardhur prej Anglie dhe janë vardisur krejt këta njerës që vinë e thonë sot aty, për të balafaqohen me mua në ata, krejt ata njerës edhe atë po ata e kam mbyllur atë qeshtje, po me lek e kanë bëllur atë qeshtje, ishte kati tret, edhe i ka thea një shoku vetë me hithë një thikë, e ka hedhur atë thikën, ka prej një kabull, kur Aleksandri nuk kishte nevoj për atë lek, nuk kishte nevoj fare për atë lek. Është dënuar në atë kohë, Aleksandri? Me dava lek, logaritë e lek 10.000 lekëshe. Është dënuar në atë kohë, Aleksandri? Po, e kam dënuar në atë kohë Aleksandrin, e kam ikur në Vlorë, e kam mbyllur në Vlorë, edhe më kërkonin dhe lek gjepi, jo 3 milione, 4 milione, 5 milion. Përveç këti rasti... Më kërkonin, po paka shumë mbyllur në këshu këto qeshti. Mirë, përveç këti rasti që Aleksandri ka qenë një adoleshen dhe ju deklaroni që ka qenë krejtë rastësisht në atë vëndgjarje, për qëfar akuzash të tjera rëndojmë bidjalin tuaj në djenin tuaj? Në akuzat të tjera nuk di gje, nuk di, se po të di e vetë, ka mundësi që dhe vetë me duart e mija, ose në kështë vrarë vetë, në kështë futu në dhe, ose nuk di, se po të di, nuk rrjedh nga jo, nuk kemi rrjedhur nga këto familje, nuk jemi nga këto familje, jemi familje që jetoj me djersën tonë, jetoj majt malit, unë nga kjo që për mos prishu këtë 4 fëmi, se kam 4 fëmi, e për mos të
i kontradiktuar me këta katër fëmijë njëri tjetrin, më mirë jetojam në fshat, edhe nuk doja që këto gjëra të ndosnin. Prandaj them që sa e vuajti Aleksandri, por edhe vajza juaj divorcin midis teje dhe zonjës. Vajza ime? Po, por edhe Aleksandri, sa e vuajtë në divorcin tuaj? Asi që fare, tha, mirë babi, tha, jeta vazhdonë dhe ti mirë ke berë, tha, zjedhja është e juaja, asi e nenes edhe e babaj se ishin në mosh 20 vjeqë, as pak, fare pak. Dhe mardhënjet dhe tu i ka ruajtur edhe me ty edhe me zonjën, mardhënjet i ruajtën të mira të njët edhe me ty. Biles ditën që unë jam martuar, mbas ka marrë vesh, mbas një muajsh që kishe marrë vesh, më ka marrë telefon edhe më ka thënë, mirë bere babi, se jeta jo, jeta kjo është, kjo vazhdon, ne do vazhdojmë bashkë, do ta kemi komunikimin, do ndihmojmë njëri tjetrin, të jemi borxhli ty shumë. Këtë më ka thënë, të jemi ty borxhli shumë. Unë i thashë që nuk më jese dhe dy-tri mirë që kur ti je djali im, nuk më edhe është e vërtet që nuk më ishte, kur nuk më ishte ai djalë borxhlin krahas meje. Mirë, me gjitha të zoti Fatmir, ju deklaroni përveç mardhënjeve të mira që keni pasur me Aleksandrin, të gjitha parat e grumbulluara nga emigracioni ja latë pikërisht dhe ja trashëguat pikërisht Aleksandrit. Me këto para, Aleksandri pastaj ngriti aktivitetin e ti? Duhet të ndahen, këto para duhet të ndahen në dy pjesë këto para. Janë parat janë dërguar në Shqipëri me bankë dhe janë parat janë dërguar me bankë në Greqi. Janë dy të dërguara. Në bazë të kësaj pasuria i ngriti biznesin. Me i lavë që ngriti biznesin, por unë me mua shtetin mund të bëjnë gjithë qka, mund të më hyjnë themelërisht, ndash në Greqi, ndash në Angli, kurse me qunin duhet me gjenjë të drejtën e qunit, se ndore e kam futur vetë me duart e mian më duket muan që shtetin nuk i nda u gjerat. Pse i quani vetëm vazhdimisht fajtor, për shkak të pasurisë që i latë Aleksandrit? Pa tjetër për shkak të asajta se gjithë qka ajo e fuka njerëzimin, e fuka në këto rrethana. A i njënit ju shoqërinë Aleksandrit? Shumë pak shok, shumë sa për me lavë shok, unë së njofë të këti qunit që kanë të ashti. Shumë pak shok, edhe shok shumë të mirë, shumë të sjetëshën, shumë të respektushëm. Shok që kishtë aty vërdalë që vinin me muar. Ata që me lavë që sabi, po unë nuk kam dhejtu po themë shumë të ka ise, nuk më linin punë të mija në këto vite, në këto 8 vite, kam punë të mija për të ushqyër dy fëmijët e tjerë. Se këta ishin fëmijë që janë madhorë, edhe në atë kohë që mos kishim kontakte të shumëta me bashkëshorten e parë, nga jo i benim këto qik largë, gjera familjare. A i ruajte mardhënjet pas divorcit për para 8 vitesh me nënën e Aleksandrit? Si ishte mardhënja juaj pos divorcit? Me nënën e Aleksandrit? Për nënën e Aleksandrit apo për... Jo, për nënën e Aleksandrit ish grua. I kam ruajtur dhe me të... Me nënën Aleksandrit vetëm kaqë, mirë, ku është djali ose kur nuk më hapte telefonin, ku është ky, vetëm kaqë, gjatë tjetër jo... Qëfar ju ka të reguar, ish bashortja, nëna e Aleksandrit, qëfar ju ka të reguar në lidhje me Aleksandrin, por edhe vajza juaj në lidhje me të vllajin, me aktivitetin e ti, me shoqërin e ti? Asin gje, vetëm të regonin në historirat kur kishin qenë të vegjile të kanë gjarë ty kaqë, vetëm këto gjera thoshim, nuk kishin gje, vetëm ishin të lumë të shumë edhe unë gëzojsh shumë kur ishin të lumë të shumë. E nuk më intereson të shumë gjera këshu që të filloja... Pra, edhe pse të divorcuar me nënën Aleksandrit keni ruajtur mardhënjet post divorcit, mardhënje korrekte, keni prindëruar, edhe pse fëmijët ishin madhor, thoni ju, për sëri ti kishe kontakte të ngushta me Aleksandrit dhe me vajzën. I kam pasur, do t'i kema akoma, si do që të vi puna unë, do t'i kema akoma dhe me qupën, se kam edhe me qupën, i kam të dy, i kam të katër të, i kam pasur të kartët, me iku një zemër dhe kam e tre tjerë, kështu që do t'i ruaj se zbenë. Mirë, do rikthehemi pas pak, zoti Fatmir, se do flasim pak çfar qarkullon në media dhe pse ju jeni të indinjuar në fakt, ashtu si edhe vajza juaj në intervistë në lidhje me mediat. Të paktën
Të paktën ato në medje mos më i tregoni se nuk jam shumë kështu, nuk nore nuk i dëgjoj dot fare, nore nuk i shikoj dot fare. Më kanë bërë që mos shikoj me televizor fare me sy. Me sy nuk dua ta shikoj me televizor, më mirë ma hiqti televizorin diktej. Ma hiqti fare. Të falenderoj, zoti Fatmir. Vetëm pak, të lançojmë një publicitet të shkurtër të rimerrni veten në momentin kur mediat flasin ndoshta me prova dhe me fakte, por gjithsesi ju jeni prind dhe nuk doni të dëgjoni asgjë nga ato çfarë flitet në media. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi me zotin Fatmir vetëm pas pak. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt. Gjatë kohës së publicitetit ka pasur ndërhyrje sepse ne jemi lidhur live me banesën e zotit Fatmir Sadika. Kam dëgjuar gjithë bisedën e zotit Fatmir së bashku me vajzën e tij. E kemi dëgjuar të gjithë në studio bashkë me të ftuarit. Vajzën e zotit Fatmir e kemi telefonuar, i kemi shkruar personalisht asaj dhe nënës, të cilat fillimisht kanë pranuar të jenë pjesë e emisionit me zemër të hapur dhe më pas për arsyet e tyre të cilat ne i kuptojmë, nuk kanë pranuar dhe janë të rrequr, ashtu si vajza ka zgjedhur të flasi diku në një tjetër media, një presion të papar i ka bërë babait gjatë hapësirës publicitare, ku i kemi dëgjuar të gjitha debatet midis Fatmirit edhe vajzës. Jemi këtu për të folur për jetën e Aleksandrit dhe jo të hapim pista të tjera të Aleksandrit, të bëjmë pyetjet në këndvështrimin e një babai i cili 8 vite nuk e kishte pranë të birin për shkak të divorcit me nënën e tij të fundit. Fjalët për Aleksandrin, për vajzën dhe për nënën kanë qenë disa fjalë të një qytetari ashtu siç duhet. Në fakt të flasin të gjithë në përgjithësi kur edhe dalin në media dhe akuzojnë njërin apo tjetrën palë. Është një familje që me sa duket nuk po bashkëpunon për sa i përket këtij transmetimi të Drejt për Drejt. Do doja të lidhesha pak me kolegen Anila Akmataj, të cilën nuk e kisha pasur mundësi për shkak të problemeve teknike të lidhem në pjesën e parë me Anilën. Atëherë kam apo jo regjia një konfirmim? Nuk e kemi. Nuk e kemi Anilën, gjithsesi. Flasim pak, e dëgjuam gjithë se bisedën e vajzës edhe të zotit Fatmir. Kush do ta marrë fjalën? Aurela, ke diçka për të më thënë për komunikimin? Po, në fakt... Sepse dëgjoi edhe vajza, dëgjoi edhe Fatmire. Në fakt, Evis, ne e dim shumë mirë se ngjarjet të tilla janë shumë sensitive për çdo familje shqiptare që jeta i sprovon me një humbje kaq të madhe. Sigurisht që njerëzit ndjerë pak edhe në presion të medias dhe informacioneve që qarkullojnë, mendoj që stepen të flasin mbi të vërtetat e ngjarjes. Po sot po flasim vetëm për jetën e Aleksandrit, jo për akuzat në media. Jo, absolutisht. Babai i kishte shqetësim këtë gjë. Ne nuk po e akuzojmë të ndjerin edhe absolutisht as familjen, por që ne duhet të kuptojmë anën emocionale të tyre, presionin social që në fakt është shumë i madh dhe unë i mirë kuptoj sepse ne jemi një shoqëri që gjithmonë merremi me problemet e të tjerëve dhe etiketojmë, stigmatizojmë, bëjmë presion dhe dhunë psikologjike të vazhdueshme, edhe pse ata kanë përjetuar tashmë një humbje të madhe, nuk është as pak normale që të dëgjojnë edhe etiketime dhe diskutime. Motra ka dalë, ka dhënë deklaratën e saj, por tani nuk do që të flasë babai. Shikoj, ne duhet të kuptojmë dhe diçka. Njerëzit e zaurohen nga ana psikologjike edhe kur flasin për një ngjarje caktuar, është një ngjarje që ka një dhënë. Po, është e drejta e zotërisë për moshën që ai ka. Është e drejta e kujdo që të dalë të flasë për një ngjarje të tillë dhe sidomos në rastin kur ka humbur jetën e fëmijës së vet, ndonjëherë është shumë e rëndësishme që dalja në emisione nuk është thjesht për të pastruar figurën e të birit, por ndoshta për të ndihmuar edhe hetimet për të gjetur të vërtetat e kësaj ngjarje, sepse nuk është as pak normale që në një shoqëri si e jona të jemi kaq shumë të ekspozuar ndaj krimit dhe të jemi kaq shumë të rrezikuar si shoqëri. Ekzekutimi i Aleksandër Sadikajt për vetë rrethanat në të cilat ajo ndodhi ditë e shtunë, mesditë, zona e Saukut pranë një qendre tregtare, mos harrojmë orarin në cilën ndodhi mënyra e atentatit për dhënë ndoshta dhe për çuar mesazh, por edhe te panik tek qytetarët, për këtë ne duhet të diskutojmë. Pikërisht, këtë isha duke komentuar, ekspozimi i shoqërisë tonë ndaj krimit është kaq
i madh dhe është thjesht vetëm një hap larg, pra ti del nga shtëpia jote dhe nuk e di asnjëherë se çfarë do të ndodhi. Dhe të gjendur në këtë lloj situate, media dhe emisionet e kësaj natyre ndihmojnë në kryerjen e hetimeve, ndihmojnë në rritjen e sigurisë në vend, ndihmojnë në rimodelimin, ndryshimin e ligjeve, sepse me sa duket ligjet ekzistuese të shoqërisë tonë nuk kanë ndikuar në parandalimin e krimeve, por e kanë çuar zhvillimin e krimit përpara. Ne realisht duhet i kërkojmë ndjes kësaj familje, duhet i kërkojmë ndjes motrës, duhet i kërkojmë ndjes nënës, babait dhe fëmijëve të tjerë që zotria ka, sepse jemi duke folur për një ngjarje që ka shumë ngarkesë emocionale për ta, por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që ne të analizojmë faktorët kryesor pse krimi ndodh në një shoqëri të caktuar dhe pse jemi ne kaq shumë të ekspozuar ndaj ngjarjeve të tilla, sepse sot humbi jetën vllai i saj, nesër mund të shoqërohet me një krim tjetër, kështu që kërkojmë ndjes, por duhet të na mirë kuptojnë. Okej, faleminderit Aurela për të kaluar pikërisht edhe tek avokati. Përpara se të jap fjalën avokatit, doja të komunikoja në fakte edhe me Regjin. Më duhet kjo lidhje drejt për drejt me Anilën. Anila, ndoshta mund të shkëputet nga zona ku nuk ka val telefoni, sepse ka shumë informacione, kanë mbritur edhe disa foto të fëmirisë Aleksandër Sadikaj dhe dashurinë që ai kishte për kafshët. Jan foto të vëna në dispozicion nga familjarët, ndërkohë që kolega ime në orët e para të mëngjesit ka pasur një diskutim edhe me gjyshen e Aleksandrit dhe ajo ka kujtime për të ndarë me nipin e saj, prandaj më duhet kjo lidhje drejt për drejt, qoftë me pamje me babain, qoftë edhe telefonikisht me zotin Fatmir, duhet të përshëndetur dhe ai, por edhe me Anila Akmataj, ndërkohë avokat. Faleminderit Davis, në radhë parë unë duhet të shpreh ngushëllimet e mia familjes, është një ngjarje tragjike e cila ka shkuar mbar opinionin publik dhe normalisht për familjen është tragjike dhe është shumë e vështirë që të flasim në këto momente, duke ditur dhe mënyrën e ekzekutimit të viktimës. Në fakt, është një nga ngjarjet më sensitive të kohëve të fundit, por tashmë në shoqërinë shqiptare nuk po bën më çudi, sepse format të tilla ekzekutimi tashmë janë bërë normale dhe kjo tregon që krimi i ka hapur një sfidë të hapur shtetit. Pra krimi në shoqërinë shqiptare po sfidon drejt për drejt shtetin, sepse të kryesh një vepër të tillë do të thotë që ti e ke sfiduar shtetin, sepse ti po del hapur në mes të ditës dhe po bën një ekzekutim të tmerrshëm duke e hedhur në erë viktimën në një zonë teje të banuar dhe në një zonë teje të vëzhguar, por unë do thosha që jo vetëm mungesa e sigurisë është një nga faktoret që e shtyn krimin të bëj këtë lloj veprash, por mbi të gjitha kjo është një sinjal i cili krimi përcjell në shoqërinë shqiptare, por mbi të gjitha që krimi i përcjell shtetit shqiptar. Nuk është e lehtë të bësh një vepër të tillë sepse do një organizim të jashtëzakonshëm, por duke ditur që mungesa e sigurisë këtu është e madhe, organet kompetente nuk veprojnë dhe nuk reagojnë në kohë, atëherë krimi zgjedh këtë lloj forme për të bërë ekzekutimin, duke ditur që ky lloj ekzekutimi, ne duhet të dimë dhe arsyet që kanë çuar tek krimi. Duke ditur dhe që ky lloj ekzekutimi është një nga ekzekutimet që lë më pak gjurmë. Në bazë të dëshmisë së babait, fitet një djalë që është shumë i rregullt, që dyert e banesës së tij mbante hapur, që makina me makinën e Aleksandrit lëvizte babai. Krimi është gjithmonë i pajisur. Mirë, pra po pse u përzgjodh 27 vjeçari? Këtë duam të arritur në një vepër të tillë duhet të analizojmë të gjitha faktorët, të gjithë mënyrën e jetës, veprimtarinë e personit, viktimës në fjalë, jetën e tij sociale, jetën e tij ekonomike, biznese dhe çdo lloj lidhje tjetër shoqërore apo implikime që ai mund të ketë pasur. Më duhet të ndërprej se duhet lidhem drejt për drejt me kolegen tima. Lidhemi, shpresoj të lidhem në këto momente për shkak të zonës dhe terrenit vështirë në cilën ajo ndodhet. Atëherë, e kam apo jo Anilën, ju lutem? Po, Evi, të dëgjoj. Më dëgjon. Atëre, lidhemi më mirë kështu, lëviz nga zona ku nuk e val, të lutem Anila, edhe të flasim pak për situatën në këtë familje, sepse gjatë hapësirës publicitare kemi dëgjuar të gjithë të ftuarit në studio, presionin që vajza i bëri babait dhe të gjitha përgjigjet që Fatmiri i dha vajzës. Atëre, të lutem. Anila, çfarë po ndodh aty aktualisht dhe si është gjendja?
Atë në fakt e vitë se padëm një probleme dhe në momentet e para të hapjes e misionit nuk kishim një problem teknik, se faktikisht zona këtu është e vështirë dhe nuk është e pamundur që të keni rjesa po të keni vanë. Po në fakt unë që në orët e para të mëngjezit kam kontaktuar dhe jam lidur dhe jam takuar me familjarët e të ndjerit Aleksandër Sadita. Jam aktualisht në familjen e tyre, kam takuar babajnë e tij dhe gjyshen e tij nga babajnë. Kam pasur një bisedë gjatë me ta, kam shkëmbyer edhe momente nga jeta e tyre familjare edhe me fotografi apo edhe me prova të tjera dhe fakte për një marrëdhënie të shkëlqyer që babai ka pasur me Aleksandrin dhe për gjithë rrjedhën e tij të jetës që nga fillimet nga martesa e tij në moshën 19 vjeçar edhe deri në ditët e sotme që ai është edhe gjysh. Në fakt, patëm një situatë konfliktuale pak më parë, në momentet e publicitetit, sepse babai në atë sinqeritetin e vetë tregoi rreth marrëdhënies së mirë që ka pasur me të birin dhe rreth pak momente nga divorci i tij me ish bashorten. Në fakt, ai u treguai sinqert sepse këto biseda që bëri nëpërmjet kësaj lidhje live me News 24 me emisionin Me Zemër të Afur, i ka pohuar dhe mua para se të hynim në transmetim live, duke treguar se ka qenë shumë i kuptuar, ka qenë bashkëpunues me djalin dhe ka qenë një nga personat që ka insistuar fort dhe ka investuar për të pasur fëmijët e tij, vajza dhe djali nga martesa e parë, një jetë shumë të mirë dhe për t'u siguruar këtë jetë edhe për të ardhmen e sotme që ata kishin. Në fakt, ka qenë vështirë si ai emigrimi në shtetet e botës, në Greqi dhe në Angli, ku ai ka punuar si ndërtues me një profesion të tillë, ku ka siguruar të ardha të cilat edhe siç e pohoi vet babai, i ka pasur të ndara në llogari të ndara me emër të ndarë në Aleksandrit dhe të motrës të Aleksandrit. Fakti i jetës së Aleksandrit apo të gjitha njoftimet siç i quan babai apo të gjitha ato akuza që rëndojnë apo gjitha ato dosje e cila është fituar një dosje kriminale ndaj të shkuarës së Aleksandër Sadikaj, babai e kundërshton me forcë në fakt dhe po shprehet se jeta e Aleksandrit ka qenë jetë shumë aktive, ka qenë vetë babai i cili e ka ndihmuar ose le të themi ka hedhur themelet e para për të ndërtuar një biznes që ai e gëzonte në ditët e fundit. Jetës të ti ishte një biznes kuaj shku vetë kjo preferent nga i kafshve, a i e ka shprehur dhe duket nuk e dinë se në regji kanë vitur fotografit e ti, pra i ka shumë të një. Ku vetë babaj po unë se për një kafsh të një qenë apo për një mase, Aleksandri u sonë dhe në orë të përra për të mritur një fshat tjetër që është në afërsi të fshatit kuaj ka një një. Por në fakt babai ka treguar me detaje të disa ndodhi nga jeta e tij që e kanë akuzuar apo edhe e kanë prangosur apo ka vuajtur dhe një dënim që për momentin nuk ka dosë sepse nuk kam një informacion detajuar, por ai tregon për ngjarje të cilat Aleksandri është kërkësir për shkak të një shoqërie që mund t'i ketë kërkuar një favor që ndërtojnë dhe mund të themi ka shkuar më pas dhe është depërtuar deri në burgosjen e tij apo dhe në akuzën për një vepër e cila ka marrë dënimin e duhur. Por detajet ka marrë edhe nga gjysha e Aleksandrit, e cila është shumë e lënduar, shumë e prekur, një moshë kuta e 80 vjeçare, është nëna e shtëpisë e cila tregon se ka rritur me rëndësi 2 djem dhe një vajzë. Pra babai Aleksandrit është ka edhe një vllaj dhe një motër. Tregon për vështirësitë e jetës, tregon për momentet e para kur babai Aleksandrit u martua dhe ndërtoi jetën e tij. Sakrifikat për të ndërtuar një shtëpi në qytet dhe jo në fshat ku jemi. Dhe gjithçka tjetër për ta ndihmuar djalin që të sistemohej në një qendër më urbane dhe të pasë një jetë më të mirë. Kuptoj. Por dhe momente nga jeta e emigrimit, kontradita apo konflikte, të cilat i din vetë ata se s'kan preferuar t'i bëjnë publike ose më fakt unë nuk dua t'i bëj publike duke i premtuar babait që nuk do të bëj publike nga jeta e tij private, por kontradita që ka pasur me ish bashkëshorten kanë çuar deri në largimin e tij nga Greqia drejt shtetit të Anglisë për të punuar dhe për të vazhduar profesionin e tij për t'i qënduar fëmijëve pranë në anën ekonomike dhe për mos t'u munguar asgjë, gjë që e ka vërtetuar me prova dhe me fakte deri në momentet e fundit të jetës së Aleksandrit, ku ai ka qenë aty për një operacion të veti në qytetin e Tiranës. Ka qëndruar në banesë bashku me bashkëtuesen dhe me Aleksandrin, kanë ndarë shumë momente të bashku, ka pasur komunikim edhe me bashkëtuesen, kanë folur rreth jetës së tyre, i shikoja që ishte i lumtur, tregon babai dhe më këtu më vinte mirë. Atëherë Anila, nuk e di, e ke zotin Fatmir aty pranë? Jo, Fatmir ka zgjedhur që të mos flasim më për të mos flasim më mbas telefonatës që e bëri
vajza, një telefonat që na ka shokuar në fakt të gjithve, sepse është dëgjuar në studio, pavarësisht jo për publikun, të gjitha fjalët që ka thënë vajza, por dhe të gjitha përgjigjet që jepte zoti Fatmir. Një presion shumë i madh psikologjik që vajza i bënte babait, pse ai duhet fliste në media kur edhe kjo i fundit ka zgjedhur që përpara pak ditësh të japi një deklaratë të sajën. Anila, nëse kuptove nga bashkëbizedimi i vajzës me zotin Fatmir, pse ajo nuk donte që babai të shpaloste këtu në studio se si e ka njohur ai në kënd vështrimin e një babai djalin? Po, nuk e, ishte një biset pak e tensionuar, pak edhe unë mundova ta pyes babain e Aleksandrit për të marrë sa më shumë, edhe për ta qetësuar, pak se është goxha e qetësuar, pak isha unë për të birin, por edhe presioni që bëri vajza nuk është e pak. Ai ka dashur gjithmonë që të ruaj marrëdhënie të mirë me të dy fëmijët. Jo, ku ishte problemi i vajzës për të mos u shprehur në media babai? Babai, problemi i vajzës ishte që nuk duhet të fliste në media, nuk duhet të prononcohej, duhet të lindë drejtësisë bardhjen e vërtetë. Po ne nuk po hyjmë në asnjë pistë hetimore. Anila, ne po flasim vetëm për jetën e Aleksandrit, nga këndvështrimi i babait. Ndoshta është ajo që ne folëm pak më parë vit bashkë edhe me gjyshin dhe me babain që nuk ka dashur të hyjë në detaje në jetën e tij, ish jetën e tij bashkëshortore. Po as për jetën e tij bashkëshortore nuk po flisnim, Manila. Po flisnim thjesht për marrëdhënien e Fatmirit dhe të Aleksandrit, të babait dhe të djalit. Nuk kam fjalë të them të drejtën për arsye për shkak të presionit që edhe unë përjetova dhe isha aty edhe për shkak të bisedës që u zhvillua pastaj pas mbylljes së telefonatës apo lidhjes live me juve që u zhvillua ishte goxha e gjatë. Ka shumë që është mbyllur telefonata, kështu që preferova që ta ruaj babain Aleksandrit të qetësohet dhe të mos e punoj për aq sa. Anila, unë do vazhdoj bisedën me të ftuarit në këtë studio, por njëkohësisht mund të ndryshë në çfarëdo lloj momenti ti edhe babai i Aleksandrit të ndier tashmë zotit Fatmir. Flasim gjithmonë sepse edhe vajza, edhe nëna e vajzës gjatë bisedës që ka pasur ngushtësisht me redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur, gjithmonë i referoheshin mediave, i referoheshin gazetarëve pa përvojë, këtu i fusin të gjithë kolegët, megjithatë në media kanë dalë edhe të gjitha dokumentat që unë nuk e di se si mund t'i kenë siguruar pikërisht kolegët e mi, por që motra në intervistën që ajo zgjodhi të fliste i ka hedhur poshtë të gjitha këto pretendime. Atëherë kur motra ka pretendime të tilla, kur babai ka, kur nëna ka në lidhje me mediat, ja ku jemi, le të flasim, të pranojmë edhe ne gabimet tona dhe dera e emisionit Me Zemër të Hapur dhe këtij televizioni është edhe për familjen e Aleksandrit. Por motra duke i vënë këto kushte babait, i cili jo vetëm ka dhimbjen, një soj si e motra. Jo vetëm ai ka qenë dhe jep dëshmitë e tij se si Aleksandri nuk ruaj përpara 2-3 muajsh banesa e tij, dyert e banesës qëndronin hapur, makinën lëvizte kushdo, ndoshta edhe bashkëtuesja, edhe motra ndoshta mund të ketë lëvizur me atë makinë, por ka lëvizur edhe zoti Fatmir për punët e tij shëndetësore në Tiranë, ku ka qëndruar prej një jave me Aleksandrin. Ai thot bizneset që Aleksandri kishte mund të hetoi shteti shqiptar, e gjithë pasuria është një pasuri që unë ja kam lënë djalit sidomos, por edhe vajzës, nga lekët e emigrimit tim në shtetin grek, por edhe në shtetin anglez. Ishte një divorc në mirëkuptimin e dy fëmijëve të mi të rritur në atë kohë, përpara 8 vitesh si të vajzës ashtu edhe të djalit. Unë kam ruajtur raporte shumë të mira, të paktën kjo është deklarata e zotit Fatmir me nënën e dy fëmijëve të mi. Kam pasur komunikime sa herë nuk lidhesha dot me Aleksandrin apo me vajzën, telefonoja ish bashorten time. Madje Aleksandri kur ka marrë vesh martesën time, më ka uruar dhe më ka thënë që shumë mirë bëre sepse jeta nuk mund të vazhdoj dot vetëm. Ndërkohë që për herë të parë kemi sjell fotot e fëmijërisë, vënë në dispozicion nga babai dhe nga gjyshja e Aleksandrit, ju pat pikërisht fotot që emisioni Me Zemër të Hapur ka siguruar. Këto janë fotot e fëmijërisë në fakt, babai me fëmijët e tij dhe më njëherë fjala do të kaloj për avokatin, për zotin Ibrahim Sako në lidhje me të gjitha pretendimet, Tani, atë çfarë dëgjuam duhet të jemi transparent. Po për ta thënë, se nuk mund të shkëputesh shumë nga lidhja telefonike, ku vajza mund t'i bëj presion babait. Ai të mos shprehë as emocionet e tij, se si e ka përjetuar ngjarjen dhe as kush ka qenë i biri. Ne nuk hyjmë në pistat dhe këtë ja kishim siguruar dhe babait. Ne kemi detyrimin që t'i sqarojmë familjarëve që nuk jemi këtu për të hedhur baltë,
mbi figurën e të ndjerit viktimës djalit tyre. Por të bashkëpunojnë media, programe dhe dhimbjen e jashtëzakonshme që këtë familje e ka zënë, por duhet të sqarojmë që jemi këtu më shumë edhe për të stimuluar, ne jemi këtu në një formë katalizatori dhe për organet kompetente, për prokurorin, për policinë, që ta stimulojmë dhe ta shtymë për të hetuar ngjarjen dhe për të zbardhur vërtetën, për të çuar përballë drejtësisë personat që kanë kryer këtë krim. Pra jemi këtu jo për të baltosur figurën e tyre, por për të stimuluar organet kompetente, por të paktën kemi informacione dhe të kolegëve tanë të cilat do t'i përdorim tashmë, sepse familja nuk na lejon asnjë lloj mënyre, ë? Flasim për familjen nëna dhe vajza, sepse babai ka dashur, por u tërhoq në momentin e fundit, sepse ishim edhe live. Atë ndalojmë këtu avokat, duke sikur 27 vjeçari nuk ruaj. Pra, po, edhe nga deklarimet që dha babai, ai deklaroi që 27 vjeçari viktima mund kemi nga tre objektivi. Si mendon? Në fakt, për shkak të atyre informacioneve që ti vetë ke, se ke dhe ti informacione. Në fakt, me sa kemi dëgjuar, ka mundësi që të ketë edhe një objektiv të gabuar, por duhet që organet kompetente ta hetojnë mirë të gjithë jetën, aktivitetin e viktimës për të bërë një lidhje të ngjarjes dhe për të zbuluar se cila është e vërteta. Ka ndodhur shpesh që janë gabuar objektivat, ka pas viktima të pafajshme në shumë në raste të tilla, por duhet që organet kompetente ta hetojnë me detaje të gjithë jetën e tij, të gjithë lëvizjet e tij për të kuptuar se cili ka qenë shkaku dhe arsyeja kryesore. Unë të thash edhe në fillim që këto lloj krimesh janë krime shumë të rënda sepse krimi i ka hapur sfidë shtetit, sepse të bësh një ekzekutim të tillë në mes të Tiranës, në një rrugë nacionale kryesore, pra një qendre tregtare që është shumë e frekuentuar, pra një zone ku jetojnë shtresa më e lartë ekonomike e shqiptarëve, do të thotë që ti po vepron në një zonë shumë të monitoruar, por ti po përcjell edhe një mesazh që askush në këtë vend nuk është i sigurt dhe ne mund të godasim atje ku duam dhe kur duam. Atëherë, faleminderit avokat se ke një problem me mikrofonin, më duhet kaloj fjalën tek kolegja për ball, derisa të rregullohet mikrofoni, kaloj tek Aurela. Aurel, në lidhje me gjithë situatën çfarë ndodhi, duke qenë se ishte transparente edhe me atë që dëgjove gjatë hapësirës publicitare, ka bërë që babai të rrihet një hap mbrapa, ndërkohë që do t'rregonte dashurinë e Aleksandrit për kafshët dhe pse lekët e trashëguara nga babai si emigrant, por edhe gjithë familjes besoi, edhe të punës së nënës, ja la fëmijëve të tij nga martesa e parë, por njëkohësisht Aleksandri i shfrytëzoi për sa i përket edhe një ferme të cilën e kishte në një qytet tjetër të Shqipërisë. Në fakt më vjen keq për presionin që ju bë babait, sepse mendoj që përpos dhimbjes shpirtërore dhe nostalgjisë, dashurisë që mund të ketë në lidhje me fëmijën e tij dhe që ndoshta e gjeti sadopak hapësirë ta shprehë dhe publikisht dhe tregoj publikisht dashurinë që ai ka pasur për djalin e vet, pavarësisht viteve të munguara në jetën e tij, u kufizua nga vajza dhe u bë një presion i kësaj natyre, çka më tregoj se raportet midis fëmijës, në këtë rast vajzës dhe babait, nuk janë në raporte shumë të drejta, pra ishte babai ai që gjithë kohës i foli me shumë dashuri, i zbutur, duke i thënë okay, në rregull bush gjithë kohës, dhe vajza nga ana tjetër, pavarësisht se fëmia e tij dhe në një moshë shumë të vogël, një presion të jashtëzakonshëm urdhërues për çfarë ai duhet të ishte. Çfarë mund ta trëmte vajzën? Për të zbuluar pista ndoshta të cilat familjarët i dinë, por që nuk i diskutojnë dhe janë në presionin edhe të organit hetimit si prokuroria. Mund të diskutoje e kaluara e prindërve të saj, çfarë e bëri që vajza të stepi kaj shumë. Duke qenë se Fatmiri foli me një dashuri të madhe për fëmijët, por edhe për ish-gruan. Tash edhe pak më parë vis që nuk i vë shumë faj familjes në këtë rast, sepse problemi jonë është më shumë problem social, që do të thotë ne si shoqëri kemi tendencën të jemi paragjykues ndaj çdo ngjarje që ne dëgjojmë, ndaj gjithçka që ne shikojmë, dhe normalisht duke marrë në konsiderat dhimbjen shumë të madhe që ata kanë, kjo nuk është një situatë e lehtë emocionale për ta,
Por përpos këtij fakti, duke qenë se është dhe një çështje në hetim, ndonjëherë është e rëndësishme që t'i lihet organeve kompetente të veprojnë, pra të kryejnë hetimet e tyre, se ndonjëherë për hir të së vërtetës, edhe informacionet e shpërndarë në media nuk janë koherente dhe nuk përcjellin gjithmonë të vërtetën e ngjarjes, ndoshta në këtë mënyrë ne mund të ngatërrojmë dhe të ndikojmë negativisht në një proces ligjor dhe proces hetimi. Kështu që në këtë kuadër besoj që vajza ka kuar nga baba i saj që më mirë të hesht se sa të flas. Por ajo çfarë më bëri përshtypje thash është pak kontradiktore se vetë vajza zgjodhi përpara disa ditësh të fliste. Po, është mënyra se si ju drejtua më së tepërmi babait. Sa duket është dominante qoftë për intervistat e nënës, qoftë edhe për intervistat e babait. Kjo pastaj është çështje që i përket familjes, edhe normalisht un preferoj jo, që unë them, kur ti akuzon, unë do të vë në dispozicion të gjithë korrespondencën që ne kemi pasur me vajzën edhe me nënën e vajzës. Se si flet ajo për kolegët e mi, se çfarë informacioni shpërndajnë kolegët e mi në media, se sa të pa aft apo shkollim të pa merituar ato kanë, pra kjo vajzë nuk është e drejt të shprehet kështu për kolegët, kur vetë ajo kufizon që gjithkush të flasë dhe t'japi këndvështrimin si të nënës edhe të babait. Atëherë, kur flet për të tillë kolegë, pse kjo nuk flet në media, ose unë do flas dhe ju dy të tjerët mos flisni? Okej, atëherë, duke marrë në konsiderat pozitat e mia profesionale, po, dhe duke u përballur gjithmonë me raste në të cilat emocioni është shumë i fort, problemet psikologjike që përjetojmë janë shumë të forta, e konfuzojnë njeriun. Dhe natyrisht që atëherë mos i dha akuza. Nëse media ka hedhur akuza për ty, ti akuzave mos ju përgjigj me akuza. Ne, në fakt ne nuk jemi këtu për ta parë si si armike vajzën për armësi, apo po flasim çfarë fshihet pas. Një pozitë të keqe. Dua të sqaroj diçka e vist, se ne nuk mund të merremi kurrësisht me zgjedhjet personale të askujt. Unë mendoj që ndoshta ndikimi që kjo ngjarje ka dhe normalisht marrja e një përmase kaq të madhe mediatike dhe sociale e konfuzon njeriu. Dhe njeriu ndoshta nuk është plotësisht i aftë edhe i vetëdijshëm të zgjedh se çfarë duhet të flasë dhe kush duhet të flasë. Ndoshta ndonjëherë prindi e përdorsi pronë vajzën, por vajza në këtë rast e shantazhoi babain për të mos folur më kuptoj, për kujtimet që ka me të birin. E kuptoj dhe këtë deri këtu do ishte intervista jonë. Po, Evis, por duhet të kuptojmë që janë disa marrëdhënie familjare që ne nuk mund të kapërcejmë dot aftësitë ose po themi ato limitet tona për të shkuar dhe për të interpretuar marrëdhëniet që ata mund të kenë brenda familjes. Okej, atëherë unë nuk i hy kësaj këtij diskutimi. Atëherë për këtë marrëdhënie që foli zoti Fatmir, ne duhet vëmë pikpyetje të mëdha në këtë studio. Ai foli për marrëdhënie shumë të mira, ndërkohë që telefonata e vajzës tregoi një marrëdhënie krejtësisht tjetër. Do më për sa i përket pjesës së hetimit, ai zgjodhi të ikë përpara. Këtë gjë ja kishim premtuar, ja themi edhe publikisht, nuk mund të flasim dot për pista e hetimit, ky emision nuk merret me pistat e hetimit, ë? Dakord, dhe ju e dinit dhe e folëm paraprakisht përpara se tynim dhe të paktën me ju avokat mos më lër të gënjej në këtë transmetim, të jemi sinqertë me publikun, që thamë pistat e hetimit nuk do t'i prekim, do flasim vetëm babai në lidhje me raportin që ka pasur me të birin, por edhe me ishgruan, siç tha fjalë shumë të mira dhe me vajzën. Me vis ndikimin psikologjik që mund të ketë kjo ngjarje aktualisht në perceptimin e familjarëve dhe nuk mendoj që ka qenë një zgjedhje e menduar komunikimi që vajza ka bërë më shumë se sa dhe Fatmiri nuk ka dashur të preki raportin me ish-bashortën. Është shumë e drejtë. Është shumë e drejtë kjo gjë që nuk e preku. Vajzës në atë moment ndoshta e pa arsyetuar mirë. Është histori me shumë drejtie, me sa duket, dhe ne nuk mund ta zbardhim dot, vetëm thjesht do merrnim emocionet e familjarëve të 27 vjeçarit. Ndjekim një hapësirë publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studio. Mishtë e mirë, këthejmi përsëri në transmitim të drejt për drejt, jemi shkëputur që nga ora 12:30 minuta me zotin Fatmir Sadikaj, me babajnë Aleksandrit, i cili po deklaronte pikërisht ditën e sotme marrëdhënien që ai kishte me të birin, se si i birin nuk ruaj, të paktën si pas dëshmisë që ai ka pasur vetë për para 2-3 muajsh, ka qëndruar pothuaj se një javë në shpinë Aleksandrit, dyert e banesës qëndronin të hapura, çfarë mua më ka shqetsuar
si prind dhe vazhdimisht i thoja në fakt pse i mbani dyert e hapura, ndërkohë që me makinën që u ekzekutua i biri, ka lëvizur edhe babai për shkaqe shëndetësore të paktën përpara 2-3 muajve në Tiranë. I biri është gjendur pranë, me datën 2 qershor babai ka festuar ditëlindjen dhe parat për festimin e ditëlindjes ja kishte dërguar i biri vetëm 2 ditë përpara ekzekutimit rreth datës 9 qershor. Ai ka pasur një telefonat me të birin ku i ka treguar që i ka dërguar parat, por ka ndarë edhe biseda së bashku. Biseda të cilat nuk mund t'i sqaronim dot me zotin Fatmir për shkak se vajza ka ndërhyrë gjatë hapësirës publicitare dhe ka telefonuar babain duke e urdhëruar këtë të fundit të mos prononcohej në media. Ndërkohë, sa për sqarim, në moshën e adoleshencës dhe pikërisht me datën 9/4/2011 që është arrestuar atëherë adoleshent në Berat Aleksander Sajdikaj, babai ka treguar se çfarë ka ndodhur dhe implikimin e të birit, ai e quajti të pafajshëm pavarësisht se si gjërat kanë shkuar drejt gjykatës së apelit në Vlorë. Ndërsa për precedentet e tjerë që flitet në media, nuk mund do të flasim me zotin Fatmir, as për ngjarjen e 2017-s, as për ngjarjen e 2019-s, kundështimin e forcave të policisë pikërisht në 31 maj 2017 dhe me 9 korrik 2019 që ishte shpallur në kërkim se në bashkëpunim me një tjetër shtetas gjatë një konflikti për motive të dobta ka plagosur me thik një tjetër shtetas duke i shkaktuar edhe dëmtime. Tashmë pistat në cilat eton prokuroria dhe që ka dalë në media, por që vazhdimisht kemi dëgjuar dëshminë e motrës dhe të babait, të cilë e kundështojnë me forcë Aleksandrit kishte pasur konflikte. Atëherë, kemi ngatrrës të objektivit, si mendon avokat? Evis, po të shohim skedën penale, po të shohim skedën penale të ndjerit, ai është akuzuar për disa vepra penale, që do të thotë prokuroria. Të cilat konsiderohen kaq të forta? Nuk konsiderohen vepra penale shumë të rënda, por... Që të justifikojnë ekzekutimin mafios që është bërë, Aleksandrit, të pak të mpot bazohemi në të gjitha këto. Tek vepra e fundit penale të cilit a i është akuzuar, është vrasje me dashje mbetur tentativ, pra për rasin e Sarandës. Që do të thotë, bazuar dhe në skedën penale ti, organi akuzës, prokuroria, ka disa pista hetimi ku mund t'i thelloj hetimet dhe mund të shkoj drejtë zbulimit të së vërtetës. Ndoshta a i nuk ruaj, si që ta edhe babai në prenoncimin e ti, në rëfimin e ti, sepse ndoshta nuk ka menduar që veprat penale që ka kryer gabimet që ka bërë mund të kjenë rëzikë për jetën e ti. Kemi probleme me sa duket me këtë lidhje telefonike. Ma konfirmoni kolegen, prisim pak qaste. Atëre, mundohemi të kontaktojmë, po të kërkojmë ndjesë avokat, sepse shumë e rëndësishme edhe lidhja me Anilën për të kuptuar edhe atmosferën. Vërtet ne shkuam me miratimin prej 24 orësh më parë të zotit Fatmir, ku ne do ishim pjesë e familjes së tij ditën e sotme dhe që kolegja ka qenë që në orët e para të mëngjesit që në zonën ku ndodhet e kemi. Anila, më dëgjon? Si është atmosfera mbas telefonatës vajzës, të lutem? Shumë të shqetuar janë, babai po kërkonte që më thoshte me patjetër që të lutem më ndihmoj që nga bisedat që kemi bërë së bashku, ndihej shumë i presionuar dhe vajza nëpërmjet telefonit i tha që unë nuk do të shkel më në banesën tuaj. Ishte një lloj presioni që babai faktikisht u përlot në momentet e fundit sepse ka dashur gjithmonë që ta ruaj marrëdhënien përpos edhe konflikteve apo debateve të mbashme që ka pasur me ish-bashortën. Dhe me vajzën dhe me djalin ka dashur t'i ruaj gjithmonë dhe i ka pasur marrëdhënie shumë të mira. Po, informacionet, Anila, kemi informacionet të tjera të cilat nuk i the deri në fund, lutam. Po, unë doja të shtoja diçka lidhur me ceremoninë mortore të Aleksandrit Sajdikaj, se ishte një nga pyetjet e mia që i bëra babait, nëse kishte shkuar në përcjelljen mortore apo nëse ceremonia mortore ishte zhvilluar në qytetin ku është lindja e babait dhe lindja e vetë Aleksandrit, por në fakt nëna kishte zgjedhur në mirëkuptim me familjarët e ish-bashortit kishte zgjedhur që të bëjë ceremoninë mortore në Memalia, aty ku kishte dhe biznesin, aty ku kishte të afërmit e tij nga nëna dhe shtëpinë e tij. Sepse Aleksandri kishte një shtëpi në Memalia, i cilën e kishte dëgjuar në vite.
ka qenë një mirëkuptim me sy palëve, të paktën këtë mapo gjyshja e Aleksandrit, e cila kishte marrë pjesë në ceremoninë mortore, por ajo që ishte më e dhimbshme dhe pak sa më e lënduar se pjesëtarët e tjerë familjes ishte vetë gjyshja pasi kohoi se kishte rreth 6 vite që nuk e kishte takuar dhe nuk e kishte parë Aleksandrin. Mirë, Anila, sapo nga numri i nënës Aleksandrit, nga komunikimin që ne kemi pasur me të, sapo më mbrin një mesazh, ja kemi lënë çdo gjë në dorë drejtësisë, thot vajza, me sa duket fleta jo, ju lutem shumë mos na shtoni dhimbjen. Çfarë përgjegjësi mbani ju për babain tim? Nëse i ndodh gjë babai im, është me diabet, tension shumë të lartë, mos e shqetësoni dhe vetëm dhimbjen na shtoni asgjë më tepër, thot. Ta sqaroj pak të pjesë e vitë, babai është adult, është një person i rritur i cili me dëshirë është bërë telefonata disa ditë më parë, i cili ka pohuar dhe ka kërkuar që ne të ndodhemi në familjen e tij, për të shprehur ndoshta dhe për të nxjerrë pak a shumë edhe atë mërzinë edhe atë brengën e madhe, por për një gjë shumë fortë ka preferuar babai që të bëhet publik dhe të flasi, ashtu si kundër ka folur motra Aleksandrit dhe bashkëtuesja e tij, ka dashur të tregojë që të gjitha akuzat ose në fakt ato çfarë fliket në media lidhur me të shkuarën kriminale të Aleksandrit dhe ndërtimin e biznesit të tij mbi të shkuarën kriminale, ka dashur të sqaroj dhe të sqaroj për publikun se ky biznes është ndërtuar me të ardhurat dhe me ndihmën financiare pas të babait nga emigrimi. Pra, Aleksandri e ka nisur këtë biznes me paratë e babait dhe ka qenë një person i cili ka pasur në llogarinë e tij bankare një shumë parash të siguruara dhe të siguruara nga babai i tij. Jo, vajza me shumë të drejtë thotë që babai vuan nga probleme të shëndetit, por vajza është në një largësi në lidhje me babain, aty ka bashorten, ka fëmijët babai, ka nënën e tij, është tepër madhor për të menaxhuar diabetin dhe tensionin në lidhje me të birin në kushtet e shtëpisë së tij. Prandaj vendosëm mos e kishim në studio, por të shkonim në shtëpinë e zotit Fatmir që ai të kishte të gjitha kushtet dhe gjendja e tij emocionale të paktën sipas stafit dhe kolegës Anila Akmataj, gjithçka duke i qetë që në momentin, deri në momentin që hyri vajza e tij në transmetim dhe që mendoka për shëndetin e babait, por këto ishin fjalë të cilat unë duhet i thoja në transmetim live, ashtu si ai po. Ju ka pritur, po, është vërtet. Ai ka pritur dhe nuk e di nëse më dëgjon. Po. Po, të dëgjoj. Babaina ka pritur, situata tani është qetësuar, stabilizuar, e vetmja, do të thënë shqetësim nga babai nuk ka qenë tani ajo, nuk ka qenë dëshmia e tij, sepse ai e ka kërkuar ta bëjë këtë dëshmi. Ne i kemi të gjitha kushtet si për çdo personazh dhe për çdo qytetar që sjell të bëhet pjesë e studios së emisionit me zemër të hapur, pa marr konfirmimin e tij. Disa herë ne nuk mbrim në palestrën e tyre, aq më tepër në palestrë jo në studio, por madje nuk kemi lokalizuar as zonën ku jeni, Anila. Jo, mbajtur anonim, po. U kam shumë informacione të përcjellë nga babai dhe nga gjyshja Aleksandrit, të cilët më kanë kërkuar dhe për respekt unë do esht dhe nuk do flas, për arsye sepse nuk kanë dashur të bëjnë publike jetën e tyre personale, kanë dashur të flasin vetëm për marrëdhënien e babait me Aleksandrin, mënyra se si është rritur Aleksandri dhe mënyra që babai e ka ndihmuar për të zhvilluar dhe për të ndërtuar aktivitetin e tij. Okay. Dua të sqaroj edhe diçka tjetër fundit e vit, i lutem gjithë portaleve dhe gjithë mediave online të mos abuzojnë me titujt e portaleve, duke qenë se emisioni me zemër të hapur ka qenë qenorët e para dhe ka pasur ekskluziv dëshminë e babait të Aleksandrit, mos abuzojnë me titur të cilët nuk i përkasin dëshmisë apo intervistës që kemi bërë ne. Ne të rriqemi nga këto tituj portale të cilët abuzojnë dhe na akuzojnë apo në një farë mënyrë na implikojnë për një dëshmi të rreme të cilën nuk e ka bërë babai, por ne kemi transmetuar ato që ka thënë ai. Atëherë të falenderoj Anila për punën e jashtëzakonshme sot, por jo vetëm, edhe për kushtet e terrenit shumë të vështira në cilë edhe ndodhen në transmetime live, ajo telefonate vajzës me babain, por njëkohësisht edhe për kushtet teknike për cilën ne zhvilluam këtë bisedë shumë të shkurtër që përfundoi vetëm me pjesën e parë të këtij emisioni. Faleminderit punë të mbar, se të mbetet ende shumë për të bërë. Anila, ma përshëndet zotin Fatmir dhe gjithë familjen e tij, por sidomos gjyshen e Aleksandrit. Faleminderit. Atëherë kjo është
risku e një emisioni live të drejt për drejt në një televizion, si që është televizioni News 24, në këto orar dhe në këto fash orari, me shikueshmërinë më të madhe, edhe me shumë të drejt, kolegja Nila Akmataj foli që ende ne pa e përfunduar emisionin, kanë filluar të flasin portalet dhe të shpikin lloj-lloj historisht që ne nuk i marim për sipër. Për transparencë, edhe familjarët, vajza, ish bashortja e zotit Fatmir, vet Fatmir, gjyshja e Aleksandrit, do ta kenë pas pak të hedhur këtë intervistë, edhe pse e shkurtër, por do ta në kanalin tonë zyrtar në YouTube, emisioni me zemër të hapur. Avokat, për ta përmbyllur gjithë situatën dhe për të kaluar tek Aurela. Për ta përmbyllur situatën, siç u shpreha edhe më parë, i bëjmë thirrje organeve kompetente, prokurorisë, të kryejë hetimet, pistat ku mund të bazohen ata tashmë i kanë, sipas informacioneve. Do të japim sa informacione familjes se edhe nga mesazhi i vajzës apo i nënës, se nuk u kuptua qartë, por duke që ishte vajza, ato deklarojnë ashtoni dhimbjen. Pra, media gërmon, gjen element penal që përfshihet emri Aleksander Sadikaj, familja nuk ka ditur gjë dhe shtohet dhimbja. Deri ku familja ka të drejtë, sepse ka ndodhur shumë raste që edhe mediat abuzojnë. Por ne nuk kemi raste konkret, sepse deklaratat e babait ne i dëgjuam në transmetim live, edhe ne gjatë deklaratave dhe opinioneve tona jemi munduar të tregohemi të kujdesshëm, të mos hedhim mbalt mbi të shkuarën e tij, por thjesht të bazohemi tek historia dhe marrëdhëniet që babai kishte me birin. Disa dokumenta bien në duart e kolegëve të mi. Përse prokuroria këto dokumenta nuk ja jep edhe familjarëve? T'jenë edhe ato të qartë për çfarë bëhet fjalë. Ndoshta Aleksandri nuk ka treguar dhe nuk ka qenë transparent me familjen, nuk mund të, apo po i bien mediat në qafë viktimës. Edhe prokuroria nuk mund të veprojë sipas emisioneve, portaleve, deklaratave. Jo, të mendoj për dhimbjen e familjes, prokuroria. Prokuroria marrë dëshminë e familjarëve të nënës, të babait, të motrës. Është një organ hetimor i cili kryen dhe ti vënë në dispozicion të gjitha procedurave dhe në fund pastaj precedentet penale që ka pasur 27 vjeçari. Të flasim për që prokuroria ti marri në pyetje dhe ti vërin në dispozicion që vetë ato të lexojnë dokumentat. Sigurisht që dhe prokuroria do marrë ose prokuroria të marrë përsi për që dokumentat të dalin media. Për të hetuar të shkuarën dhe marrëdhëniet e tij që ka me familjen apo dhe me pjesë të tjera të shoqërisë. Atëherë nga brenda prokurorisë ka rrjedhje, sepse të gjitha dokumentat i kanë kolegët tashmë, kanë dalë në media. Nëse ka rrjedhje të hetimeve, atëherë janë ata të cilët duhet mbajnë përgjegjësi, sepse edhe para pak ditësh prokuroria doli me një vendim ku akuzonte media që do mbajnë përgjegjësi për rrjedhje të informacionit. Kur pikërisht janë ata të cilët duhet mbajnë përgjegjësi dhe nuk duhet që po në rastin e Dumanit që nuk duhet të ketë rrjedhje të informacionit. Nuk është faj i medias sepse arrin dhe si disponon. Është faj i tyre që si kanë arritur ta nxjerrin. Atëherë, dua të ndaloj pak pikërisht dhe më vjen mirë që të kam sot në këtë studio dhe që fole për rastin e Dumanit. Në fakt emri juaj avokat është lançuar në momentin e ndalimit dhe të arrestimit të Dumanit, pikërisht sepse ju në gjykatë keni përfaqësuar të dashurën e tij e cila ula e lirë nga gjykata. Nëse dikush, unë do flas vetë personalisht për shkak të një marrëdhënie profesionale që kam me ju, ju nuk folët në asnjë mënyrë për klientën tuaj dhe çfarë keni lexuar nga dosja dhe që e keni paraqitur pikërisht në seancën e masës së sigurisë. A sillen kështu kolegët e tjerë? Vis, unë kam deklaruar vetëm pas caktimit të vendimit masës së sigurisë për gjitha televizionet dhe bashkëtuesen e Dumanit, kanë thënë ai sa unë mendoj që duhet të transmetoj për mediat, jam munduar të tregohem profesionist, jam munduar të tregohem korrekt, jam munduar që të them vetëm ato të vërteta që më ka deklaruar edhe klienta dhe klientja ime, dhe nuk jam bazuar asë në për portale, asë në për media tjera, por thjesht mbi basë deklarimeve që ajo ka dhenë gjatë sa. Po ju keni pasë materiale që edhe mund të fisnit, apo jo? Kam thënë ajë sa është e mundur dhe ajë sa i nevojitet opinionit publik për të marrë informacion lidhje me ngjarjen. Jo shumë i ri në profesion, jo shumë i ri edhe në mosh, por gjithsesi e profesionalist i vërtet, unë thash edhe njerë, jam dëshmitare që ju nuk e nxjerr asnjë element, edhe kur unë ju pyesja, nuk më keni dhënë asnjë detaj në lidhje me dosjen e të dashurës së Dumanit. Faleminderit avokat për të kaluar te kolegja përballë te Aurela. Aurel, e gjithë atmosfera kështu,
lexua mesazhin e familjes së nënës dhe motrës së Aleksandrit. Ato ishin të shqetësuar për gjendjen shëndetësore të babait, që besoi se ne vum re që ai ishte në kushtet optimale në fakt dhe kishte nevojë edhe të fliste publikisht për të birin e tij. Po, kishte nevojë të fliste sepse në fakt edhe ai do jo t'i dalë në mbrojtje të birit, por si për ta thënë, për të ndihmuar, le të themi, në atë etiketimin shumë të rënd social që u bë për një djalë të ri që humbi jetën. Fatkeqësisht, në vend që të gjykojmë të kaluarën e tij, ne duhet të ndihemi të alarmuar si shoqëri që jemi kaq shumë të ekspozuar përballë krimit në rrugët më të populluara të Tiranës, në rrugët më të monitoruara të Tiranës, ashtu siç e tha edhe kolegu im, është një nga akset rrugore ku jetojnë realisht njerëz të cilët kanë pozita shumë të mira ekonomike dhe që po themi ka rezidenca dhe ato janë gjatë gjithkohës të monitoruara. Madje nuk mund të kaloj asnjë nga ne, sepse edhe ne kur kalojmë, kontrollojmë dhe bëjmë njoftime në sistemet ose komisariatet qendrore të policisë të Tiranës. Kështu që duket pak absurde që në një shoqëri si kjo jona, krimi të ndodh në mes të ditës dhe nuk mund të parandalohet. Gjëja më shqetësuese është që nuk mund të parandalohet. Ne po flasim kohët e fundit shumë për reformën në drejtësi, por me sa duket, kjo reforma në drejtësi dhe ndikimi që po bëhet në lidhje me gjyqtarët dhe prokurorët, pjesa e vettingut ka ndikuar negativisht në atë që ne e quajmë siguria e qytetarëve dhe siguria e një vendi, sepse ndryshimet, transferimet, largimet po bëjnë të mundur që të gjithë individët të cilët janë të prirur të kryejnë një krim, mund ta kryejnë tani sepse është një kohë tranzitore. Pra mesazhi që ne kemi përcjell gjatë gjithë kohës në media duke po themi promovuar shumë procesin e vettingut, është që po i lëm rrugë të lirë individëve të prirur për të kryer krim. Çfarë është shumë e rëndësishme gjithmonë që ta analizohet pak edhe në aspektin psikologjik, ne duhet kuptojmë rreth të parë vit pse krimi kryhet nga një individ. Dhe nuk duhet të neglizhojmë kurse si faktorët biologjik, faktorët social dhe faktorët ekonomik, që do të thotë, nëse ky krim ka ndodhur, ka të ngjarë që personi që ka kryer këtë të vijë nga një familje ku po themi ka një personalitet kriminal, mundet që të ketë ndikuar rrethanat sociale, aktivitete të cilat mund të ketë kryer i ndjeri dhe mund të ketë qenë pjesë e një shoqërie ndoshta kriminale dhe ne këtë nuk e dim, pavarësisht se sa i mirë mund të ketë qenë ai korrekt apo jo korrekt në këtë marrëdhënie. Dhe ana tjetër flasin faktorët ekonomik. Kur hyn në punë pazaret dhe ka një prishje të pazareve, sigurisht kryhet krimi. Dhe kemi dy lloje krimesh që kryhen. Janë krimet të cilët kryhen për shkak të një çrregullimi psikologjik që mund të ketë individi, por janë dhe krimet që kryhen me impuls agresori. Kështu që ne duhet që të propagandojmë sa më shumë dhe duhet flasim sa më shumë në lidhje me strukturat e rëndësishme të cilat ndikojnë në sigurinë e vendit, për identifikimin e individëve kriminal. Janë bërë shumë studime dhe thjesht dhe vetëm nga pamja e jashtme ti mund të identifikosh një individ i cili ka prirje për të kryer një krim. Kështu që këta persona gjithmonë duhet jenë në fokusin e individëve të cilët janë të veshur, po themi, me atë xhaketën e një individi profesionist në këtë fush, dhe pse jo të ketë hetime të vazhdueshme dhe të ketë polica, si thuash, dhe po themi individ të cilët mund të jenë civil në strukturat policore, që të kryejnë verifikimi her pas here, sepse tash më dihet që Tirana është shumë e rrezikuar nga krimi dhe ne i dim zonat në të cilat potenciali është shumë i lartë. Megjithatë, zonat me sa duket nuk janë të përzgjedhura rastësisht nga krime të tilla, gjithsesi ne asnjëri prej nesh nuk e ka të sigurt jetën duke kaluar dhe duke kryer aktivitetin e tij të përditshëm, sepse thash edhe një herë, aksi ora në në cilën ndodhi me datën 11 qershor ditë shtune dhe aksi rrugor ku ndodhi edhe shpërthimi me eksplozivi makinës së Aleksandër Sadikaj, me sa duket na tërhoqi vëmendjen të gjithëve për të qenë të vëmendshëm në të gjitha akset ku kalojmë dhe me aktivitetin që ne gjithë secili merremi, me sa duket jeta jonë është e pasigurt në këtë vend. Falenderoj avokatin, falenderoj psikologën, falenderoj kolegen Anila Akmataj dhe grupin e xhirimit, falenderoj dhe gjithë ata që na kanë ndihmuar
kolegu në transmitim të drejt për drejt ditën e sotme. Kemi qenë në televizionin News 24, në Radio News 24. Faleminderit nga zemra për mbështetjen tuaj në rrjetet tona sociale me komentet tuaja në Facebook dhe në Instagram. Na gjeni emisionin me zemër të hapur. Aty mund të denonconi dhe rastet tuaja, i keni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të bërë pjesë e kësaj studie dhe për të marrë mendimin e specialistëve tan. Ndërkohë këtë emision të plotë gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Bashkë ndajemi këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditën e vim. Deri atëherë, më takofshim.